ishte si shërjet e Beluli, me këto fjalë të mbleur mbesën e saj. Shërjet e Beluli vazhdon të jetë ndër këngëtarët me të dashura për publikun. Pas me projekte muzikore janë shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga me të ndryshmet. E sot përmes një postime ajo ka treguar se feston ditëlindjen e mbesës së saj, Matinës. Si gjysh ajo është kujdesur që ta uroj me fjalet më të ëmbla. Gëzuar ditëlindjen zemër, ka qenë për shkrimi që shurje që i ka bërë për mbesën e saj. Për të informuar për lajmet më të reja, na bëni subscribe kanalin tonë.